Izraeli bombardon furishëm jugun e Gazës, pasi negociatet e paqes dështuan. Të paktën 14 civil palestinezë raportojnë të vrarë në Rafah, pranë kufirit me Egjiptin, ku ushtria e Tel Avivit vazhdon ofensivën përkundër presionit amerikan për ta ndaluar. Kjo val sulmesh ngjalli frikë në më shumë se 1 milion palestinezë të strehuar në skajin lindor të eklavës. Në 24 orët e fundit raportohen mbi 76 persona të vrarë në Gaza, me 11 antar të së njëjtës familje që humbën jetën nga sulmet ajrore izraelite në Rafah. Çdo shtëpi e banuar duhet goditur. Ky është absurditeti plot. Ku janë njerëzit? Ku është kombi musliman? Ku janë arabët? Nuk mund të ecim më as rrugëve. Babai dhe nëna ime ishin 75 dhe 62 vjeç. Çfarë kishin bërë ata? Kësaj thirrje të dëshpëruar i është përgjigjur presidenti i Turqisë Erdogan, duke kërkuar që Izraeli të respektojë rezolutën e OKB-s për armpushim të menjëhershëm. Erdogan e quan Izraelin fëmijë i lastuar i perëndimit. Nga ana tjetër, kryeministri Benjamin Netanyahu i kthen këtë përgjigje. Mendova se vendimi i SBA-s në Këshillin e Sigurimit ishte një veprim shumë i keq. E keqja e vendimit të SBA-s në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara ishte se ai inkurajoi Hamasin të merrte një qëndrim të ashpër dhe të besonte se presioni ndërkombëtar do ta pengojë Izraelin nga lirimi i pengjeve dhe shkatrimi i Hamasit. Mos vini bas për këtë presion, nuk do të funksionojë. Ndërkohë ushtria izraelite sulmoi dhe Bregun Perëndimor, duke vrarë atje 3 palestinezë dhe plagosur 7 të tjerë. Grupi armatosur libanez Hezbollah ka dënuar sulmin e Izraelit dhe premtoi se do të hakmerret. Këto zhvillime vijnë pasi Washingtoni u tërhoq dhe lejoi Këshillin e Sigurimit të OKB-s të miratonte një rezolutë, e cila bënte thirrje për një armpushim të menjëhershëm në Gaza.